Og, Jo. Ti më prune testonet, po s'më thove kur gjo, ku e gjëmë bune marak. S'kish ka më ba merak dhëndër. E po she gjithë këto dhi këto. Po, Og. Këto me njerëz janë bo. Të pruna këto se kam vendos me ta dhonë një dhi edhe një cjap. Faleminderit, Og. Ti kishe prej me këto. E kom dit që s'ki me na harru. Ki me na u gjinë. Ka dal pa, ka dal, mos u gut. Prej me e ki e veç një dhi edhe një cjap. E që shki më kujdes. Sa copë kemi ba, kjo është puna jote ma. Ma shumë nuk muj me të nimu. Faleminderit, Og. Për mu janë boll. So dush janë, se me emën Zotit, ka dal ka dal edhe unë i shtoj. Mirë. Ti e di. Çka je tu bo ti njeri, qa kena ato dy dhi që i shtin në nohër? O, s'janë dhi, po një dhi edhe një cap. Mi dha boba jot, tha merri të keni tomël, po isholla shtuhën me kalimin e kohës na i bojnë naj edhe naj sen. E kom dit, boba jot s'na harron. Shyqyr Zotit o ti njeri. Edhe unë e disha që baba s'na harron. Zoti e shpërbleftë atë. E lumi unë, apet do mu mu shauri me bakti. Hajde, hajde këshërë, hajde. Boll mirë kishe bo burrë, që i kishe dhanë cjapin edhe dhien. Po shka t'u kujtu, me ja dhonë ka njo se. Na çoban s'kem, shka janë tu na vyjtë gjithë ato? Po i gru, Mu nuk më vinë gjithë ato dhi. Po, një herë sa për fillim ja dhash një dhi edhe një cjap. Ta sprovojmë deri ku mundet me çu me ato dyja. E mandej, nëse ka nevojë, ja japmi prap do tjera, dikur prap do tjera. Po, ta shofmi çfarë dhëndri kena. Zoti hajr e boft, ty s'un bjen kush në fije. E di oj gru që deri sot kërkushi s'un më ka ra në fije mu. Çka kena me bo kështu? Qysh kena me jetu? Po, qështu oj fisnike, drunt i kom bo sot, besa edhe do i shumë për dhi. Po a veç me tamël dhi s'kena me jetu a? Dhia veç tamël jep. Ajo nuk jep harq tjetër. Po mirë be fisnike, ajo jep tamël e me atë tamël e bojmë naj djatha naj sen e shesëm e blejmë naj sen tjetër, dej ta gjojmë naj punë najkun kadal kadal. Po mirë de, kur ki me lypë, kur ki me gjetë atë punë? Je mshel me atë dhi, s'je tu lypë asnjë punë tjetër. Po kadale fisnike edhe ti shpyrtin n'fyt e paske. Po e gajret se shtohet dhia na i bën naj hedh. E bojna edhe mish e kapërcejna diqysh. Po a e din more ti sa vjet duhet me prit për mu shtu ato për mu bo kope? Duhesh me punu edhe diçka tjetër. Po hajt se del edhe diçka tjetër. Kadal kadal e bojmë çaren se ment m'i lujte. Ani ani. Ti i ki ra rrafshit. Tamël dhie, pa bukë. Edhe qat millin që ma ka pru nana, osht ka funi ma. E po ani, e kqyrmi le të harxhohet milli e tani. Bac? Shka je tu bo me atë thikë n'dorë? Jo, bre bir, ki dëshpru. Nuk më dole ashtu, qysh kam mendue. Je bo krejt tjetër. Bac! O bac! O, ku ku për mu shka më gjetë, mëre. Oh. Çka ki? Çka je tu vërtit se më tute? O, o, Hëzri. Hëzri dol pi ahrit. Me një thikë në dorë. Kejt gjak e kishtë pas. A e din, ai që m'i kallzoi përgjigjet e ondrrës. Po, po, jam tu e ditë, po çka u bo? E masi heci ai, unë e hina n'ahër. A, ka u shka me po. Edhe dhien, edhe capin, i kish pre në fyt të dyjat. Pse mër me ma bo ai këtë zezë? Ai gjithë më ka nimu. S'e kom prit këta pi tina. S'kom menu që ma ranon ai qështu jetën mu. Po pse o ti njeri, a je tu e ditën, çka të tha ai? A të tha naj sen, për çka e kish bo këtë? Jo, kur dola unë pi ahrit, ai zhduk. Nuk pata vakt me vet. Po më tha diçka ai mu. Më tha që E kom dëshpru shumë. Nuk jom ai që jam konë. A, qështu diçka? S'un e mora vesh mirë. Kuku për neve çka na paska gjetë. Boll keq po ka bo. Zoti hajr e boftë ti njeri, po hajde hina mrena e tani e kqyrna çka kena me bo. Hajde. Punë e marë ti njeri. O, mor paç. Shka të gjetë kështu? Po që valloj be Fisnike, s'pata shka me bo e. Thash ta punoj pak qët tokë, e të mjellë me najsen. Masi dhi tash s'i kena, dika du të m'ja mojtë. Ani mirë ja paske bo, po hajde pak pusho, pije qët kafe tani, punon prap. Që besa, Mirë e ki Fisnike. Opa, lanima. Oh. E, faleminderit, të lumshin durt. Ani dhëndër, e shoh punët i paske afru deri dikon. Isha bon kallzon e sen. Po i ka dosh Zoti mirë, nuk o keq. Harq kemi bon e Këgjë do sene i kemi afru, po po më dukesh që je tu dasht me m'vet diçka. Ani, qysh i mrrine gjithë këto? Kishe marrë edhe arë me qira. Tokën e kishe punu. Po, që sa herë që po vjen, dhinë e cjapin, s'jam ka i shoh. E më Ti e di që kur m'i pate dhonë dhinë e capin, Unë e nime, koxha jam mirë me tue, koxha shumë i kom kqyrë. Po, një ditë, bile kish të dalë me shku te tu, veç kur e posh Hëzrin, se ti më pate kallzu që i thojnë Hëzri. Mm -hmm. E, kish pas hi n'ohër, veç kur dul me një thikë me gjak. S'dita çka m'i thonë një herë, e thirra, nalu, nalu, nuk u nal, heci. Edhe hina shpejt, n'ohër, m'i kish pas pre edhe dhien edhe copin. Edhe ma tha një llaf, tha që koxha shumë e kom dëshpru. E u bre s'më kallzove. Po s'më ki kallzu me kohë, t'i kisha dhanë edhe tjerët. He, ho. Kështu, koxha ma mirë më dul. Se një herë, një me u mërzita fort. E tana. Nuk isha shka me bo e dola jo me punu në boshe pak e jo me mjell një boshe, po doshti Zoti e dha bereqet e u banën mirë. E në vitin tjetër, jo veç të mijat, po kom marrë edhe me qira jam tu mjell. E tash, shyqyr prej Zotit, mirë i kom punët. Ah, e tash e kuptova. Më kujtohet shumë mirë kur ta pata dhanë dhinë edhe cjapin. Po ju dy, si çika jem, si ti, s'keni ditë sen tjetër me bo. Po jeni marrë veç me dhinë dhe me cjapin. Mirë që paska ardhë ai Hëzri e i paska pre. Se me pas met për t'ju çikën tem. Kishit met veç me qatë tamël tu e pi. E sen n'dritë s'kishit qitë. Valla, bash ashtu po geta. Veç Zoti i ka pshtu. Bash ashtu është. Si ja kom nisë më mirë me tokën, e me punu tokën, kogja mirë po jep bereqet. E tybe, mo, s'më kanë shku menja te dhitë. Jo, dhëndër, jo. Ka një narë mirë që ki ba ashtu. Po dhitë ju duhen. Po hajde nesër, unë të jap një tre copë. Dikur më vonë ju jap ala më shumë. E do i therni për ushqim, e do i mani për tamël. E tjerat i leni mu shtu. Faleminderit o babë. Faleminderit edhe për këshillat edhe që po na nimon. Bi, ju veç punoni. Inshallah ja shifni hajrin. Po dhëndër, izën se na po shkojmë. Se e kemi edhe na hajvanatën atje, më presin mu me shku me i ushqy. Izën prej Zotit. Hajde, grua. Hej, be burrë. E, faleminderit. Po, boll sherrin e madh e kishe ti. Veç une që po të njoh. Se moj gru, s'e paska kris. Pa i duhesh ti veç me m'njoftë, se me m'njoftë kejt nahija, nuk isha kanë agën e sot. Por çka më thojnë agë edhe gruja e agës, agesha. Valla ka një herë po menoj që hiç s'jam tu të njoftë mirë. Po, e kush je ti, kush je, boll e meçme je ti. Po najherë më ka shku menja me tratu e me t'i kallzu krejt senet, po, po shifet që nuk e pase njoftë mirë burrin tanë. Qysh të ka ra nërmen me shti dhondrin me punu ma shumë se ti? Po nime nuk më pase njoftë mirë, Agesh. Si mos ta bajnë dhondrin ma të meçëm e ma punëtor se one, mos më thofshin agë mu. Valla mirë e ki, o burrë, mirë e ki.